Krimi, kemi, jemi para krimi. Deputeti i Nismës për Kosovën e në Verhoti ka thënë se provokimet nga Serbia dhe të gjitha të këqiat që po indodhin vendit janë si rezultati bisedimeve në Bruxelles. Hoti ka thënë se Serbia ka filuar t'i korë frytet e arritura në Bruxelles, nga se qeveria si pas ti që nga filimi ka qenë pa gjendë dhe pa platformë për bisedime. Serbia ka filuar t'i korë frytet e arritura në Bruxelles, si pasoj e marveshjev me të dëmshme për Kosovën, ku qeveria Kosovës që nga fillimi ka qenë pa e pa një program për bisedimet, pa platform për bisedimet dhe ka qenë tërsisht e dështuar dhe ka qenë e fokusuar në brenda fokusimit të agendës e sërbisi. Hoti në emisionin Fakt Plus ka thënë se Kosova është në prak të një krizet të thellë dhe paracenimit të sovranitetit të vendit. A i thotë se kjo situat do të prodhoj diçka të rëzikshme për vendin. Klimi, kemi, jemi para krimit e asociacionit, jena para një krizet e thel, para një paracenimit e para sovranitetit e vendit, edhe në aspektin kushtetusë, në aspekt, aspektin teritorial, si For... rezultati i këtyre bisedimer. Pra ndaj unë dyshej dhe lënë, do kënë bështetë dhe në shumë fakte dhe tjera, se kjo do të prodhën diçka të dëmshme dhe të rëzikshme për vendin. Deputeti Hotin dërë tjera shë në këtë emision ka folur edhe për gjukatën speciale. A i edhe njëherë ka shpreur që ndrimin e ti se kjo gjukat është një e padrejt që po i bët luftës e uqëkës dhe qytetarve të Kosovës.